sa entuziast që shumë entuziast është. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit e mirë se vini në program, mirë se vini në ekranin tuaj të dashur, në Top Channel, edhe programin tuaj të dashur të së shtunës. Do të jemi natyrisht me të ftuar pikant. I tillë është dhe i pari, shumë pikant në fakt, edhe ka një zë të veçantë. Nuk besoj që ka njëri në Shqipëri e përtej natyrisht, nuk besoj që ka shqiptar, le ta themi, që nuk e ka dëgjuar minimalisht një herë këngët e tij. Është super i kërkuar në për evente, në për dasma, në për ceremonit, apo le themi organizimet tona familjare. Shumë i kërkuar edhe për intervista televizive dhe nuk e di pse nuk i ka qef intervistat, por më në fund vendosi të vi nëse luan topi. Ka dhe humor, thonë që ka dhe shumë humor, po le ta zbulojmë sot. E kuptuat për kë e kam fjalën? Ë? E sigurt? Ja dëgjojeni një herë se mbase e kuptoni duke dëgjuar zërin e tij. Dëgjojeni pak. Se kuptoj se ç'po mendon. Kush është? Dëshpërimi. Altin Shira. Mirëserde. Mirëserde. Ju tash shumë të duan. Nuk kam ardhur bosh. Jo, e shoj që s'pas ka ardhur bosh. Ma një bosh, e me dukë të vetë, ja sigur. Po ku është? Po ku. Po një gjithë po kuptoj, pse i kush në këngë është i bardhë rënda fili? Se ti vete ke kënduar tani ore? Erdi, bashkë ka qenë tekst i këngës, po me ndonë omi pas jo të kush. Të kush? Ka ndo një domethënia? Apo kështu? Kjo ka dashuri, ka mirësi, ka të gjitha brënda. Gjitha brënda, falinderi! Me që nga këshu i shkuter, nuk e di, më da vendosë këtu? Po. Më shkot? Se dhja më rrim, s'kam do një gjep ta vendosja për shumë diku këtu. Falinderit shumë, falinderit. Falinderit për ftesa. Më në fund që erdhe, më në fund u ktheve, më në fund në ekran. Po çfarë? Na ke munguar shumë. E di, po me angazhime, me dasma, me koncerte. Dhe ti e di që unë jam pak sa në intervista. A, nuk i ke qef shumë, ha? Si kam shumë qef. Ama... Më përqenë më mirë të këndoj, se sa të plasë. Mirë. Edhe të këndosh sot. Edhe të këndosh sot. Po, pa tjetë. Ja ta bëjmë një provë, që nke pak i ftorë me sa shumë. Ja, pak, ja, pak. Ok. Edhe i sëmur do të të bëjmë të këndosh. Se thonë që Altin Shira e ka zërin njësoj, po identik, si live, si në CD. Nuk është nga këta që këndon me superpozim, Altin Shira. Ti bëjmë një provë, do nga këndosh një gjithë vogël? Fjala e fundi është lam të mira, presto më thuash të fundi dëshira. Duar të rëgjitje! Falinderit. Unë në fakt po prisja ktheu, jo fjalën e fundit, se ti ta thua. Ky njeri të thotë fjalën e fundit të parën, unë nuk jo, unë ajo, nuk e di domethënë. Ah, për këmbën e parë. Do na, shikoj, bëjmë kështu. Në fund të pjesës së parë do na këndosh ktheu. Ëh, si thua? Patjetër, po. Okej, okay, super. Të ftoj të ulesh edhe fillojmë intervistën. Reato. Faleminderit. Shohim klipin që kemi përgatitur për ty. Shte fundi të lam të mira, jo ti s'mu të jeshe i bja, nëzdi të jo, të dashurosh. A i këndon dashuris, ndjenjës, pasionit. Ti se më rëmpale, e mu se ndale, jo. Ka një zë të ëmbël, zemër të butë dhe një modesti të tepruar. Në albumet e mia ka pasur dhe muzikë jugu dhe shqipërisë mesme. Altin Shira është këngëtari që nuk del kur nga moda, pa afat skadimi. Ne kemi një gjenerat nga mosha 25, 28 vjeç, 30 e sipër. Sepse ato i kanë shijuar këngët tona. Muzika e lehtë, popullore apo balada, nëse mbajnë firmën e Altin Shirës, e sigurt që do të ketë sukses. Kënga, elementi i parë është teksti. Ti mund të bësh muzikën shumë bukur, po në qoftë se nuk ke një tekst bukur, nuk jep kuptim asaj kënge. Është popullor, i dashur dhe shumë i ndjeshëm. Kur çon më herët u, pak. Vjera zgjua. Po, ta bëj kafe, se s'ke ku shkoj të pish me mua. Okej, kur çohet nusë ta bëj kafe, po, s'ke ku shkoj të pish me mua. Ta marr tani. Altin, ne i këndojmë këngët e tua. Ato na kthejnë kujtimet e së kaluarës, na bëjnë melankoli
Nostalgji. Ti gjithmonë je një pik loti, në gjëna të kushtë soli, dhimje shpirtit kur nuk tretet, je një yll që flendër dete. Për ti kthehesh e kthehesh për sëri, edhe pse këndon e fundit lam të mira. Jala e fundi është lam të mira. Flasim për ty. Ti ke lindur në Tiranë. Dhe në fakt rrugtimi yt është goxha interesant se që fëmijë ke filluar në pallatin e Pionerit, ë? Në atë kohë ke qenë fillimisht për klarinet. Po. Na tregon pak. Në shtëpinë e Pionerit dhe në pallatin e Pionerit. Fillove në Pionerit. Në shtëpinë e Pionerit, pastaj në pallatin e Pionerit. Sa ke qenë? 10-11 vjeç. Aq. 10-12 vjeç. Aq. Aha. Dhe më pas ke fillove për klarinet dhe më pas ke vazhduar për kitarë. Fillova u regjistrova sepse praktikisht kisha qef kitarën, sepse kam pasur një dy shok në lagjën time aty që studionin për kitarë, i binin kitarës për qef dhe më pëlqente. Tash dua ta mësoj kitarën, ta mësoj tamam me nota. Ta mësoj tamam siç është. Por me thënë të drejtën, e kam po lë drejtë tjetër në intervista që nuk ishte mundësia, sepse ishim mbyllur vendet në shtëpinë e Pionerit, dhe unë nga qefi desha një vegël që ta mësoja, sepse më pëlqente muzika dhe u regjisora për klarinet, pra aty nuk shkëlqeva me klarinet. Nuk të pëlqente? Edhe s'u pëlqente, për nga zori, nuk shkëlqeva. Kisha mendin të kitara, po e mësova vetë, pastaj bashme, i kam pasu një dy shok në lagjën time të vjetër, dhe aty e mësova, po nuk është se kam shkëlqyre gitarë, s'kam qenë një kitarist i madh. Nuk e qenë kitarist i madh? Jo, e kam pasur edhe te kënga pas. Dhe kënga filloi pak më vonë, kur isha adoleshent. Në atë kohë më thonin, Altini, ti bi gitarë dhe shoqëron vetëm dhe këndon. Por, ke një zëtë mrekullueshëm. Sarria ta konceptoja, sepse isha akoma i vogël, 10-11 vjeç, 12 vjeç, a kupton? Këndoja këngët që dëgjoja në këngët e festivalit. Po dëgjoja, e këndoja në shtëpi. Kënga që filloi rreth adoleshencës. Ke qenë adoleshent besoj kur ke filluar herët e para të këndosh. Po. Si e kujton? E kujtoj, me thënë të drejtën, unë jam rritur në një lagje të Tiranës, afër ke Xhamlliku, që quhet lagja e Dibranëve. Dhe në të lagjën time ka pasur shumë muzikantë që shkojnë në përgjimje familjare. Dhe i kam pasur një 2-3 djemë aty që ushtronin kitarën dhe dilin, ka qenë një kohë e buku, dilim në aty afer e koborin, kemi pasur shkollën afer, shkollën 23 nëntori në të kohë, edhe dilim në aty afer dhe umblidim 2-3 kitarë, 2-3 persona dhe i binim kitarës, ka qenë gjë e buku, ka vite shumë. Dhe aty fillove të këndosh? Në moshën 15 vjetë, 16 vjetë. Të pikasi dikush, e kuptoj dikush, që Altin paske zë shumë të mirë? Aty me shoqërinë që i rria, më dëgjoni dhe o, ke zëjën e mirë shumë. U pëlqente? Në pëlqente dhe unë sarja të konceptoja, në moshën 12, 13, 14 vjetë, në atë kohë fillova, më flisin që këndon bukur. Dhe ashtu filloj gjithë dojë gjënë? Po, po. Dal nga dal. Po thonë që kitarën, dhe më thonë e ke marë të ka shoqëruar për shumë kohë. Kitara, kitarën, unë në qysh nga viti 1998 e dhej në vitin 1993, unë ka paskuar në gëzime familjare në Dasma me kitare dhe këndoja. Ashtu ka qenë kushtet në kohë. Po, jo vetëm në gëzime, edhe në ushtrim duket se ke shkuar me kitare. Po. Në ushtri unë, gjashtë me ushtri kam bërë, sep që e momenti që në atë kohë Rabusti po, ka qenë pas 90-tës. Komplet në ndryshe, edhe... Po, jam kurioze në ushtri, dhe më thënë këndoje dhe i bje kitarës edhe për ushtarët, si e mbanë mëndat kohën kur isha ushtarë? Kam pasur, kanë qenë disa djemë nga Shkodra dhe nga Korça, unë se kisha mëndër se isha ushtarë e ri, Smëleni e kësha marrë kitarën me vete, se sëria pa kitarën, dhe ato shkonin e menin të kësala aty kërë kësha lënun,
Altino, jemi i mërzit, Altino, të lutem, ai dalim atje si për afër ke tanket, tash ka qenë një fushë aty repart, na bëni një këngë bukur. Edhe u mlidhin me aty rrinë. Pastaj vjen në ansamblin popullor apo jo, në ansamblin e Tiranës. Po, kam qenë në ansamblin Migjeni, që u formua atëherë nga Vangjel Moçka, as besoj. Edhe kemi dhënë disa koncerte në shumë qytete. Më mbrapa pastaj u shkëputëm. U largova për të emigruar në Greqi. Në atë kohë nuk është se kisha ndonjë emër. U largova pak me familjen në Greqi për një jetë më të mirë, por e pash veten dhe atje që... Sa qëndruat në Greqi? E kisha mendje tek muzika. Sa qëndruat në Greqi? Nuk kam ndedhur shumë, 2-3 muaj. 2-3 muaj? Nuk kam ndedhur shumë, u ktheva. Në momenti që jam kthyer, u futa prak muzikës, vazhdova muzikën dhe... Dhe bërët 8 këngë, mos gabon. Albumi 8 këngë që janë produar në Radio Televizionin Shqiptar, apo jo? 8 këngë të para, dhe aty realizova ma të djallë, realizova 8 këngë të para. Mbajnë mund këngën e parë janë, shojmë nëse të kujtojtë. Dhe fillova duke u njotur me këngën e parë, ka qenë kënga Të Këputa, por si një lule. Të Këputa, por si një lule. E mbajnë mund? Po, atë e këndu që po. Ja ta testojmë pak nëse e mbajnë mund këngën apo jo. Të Këputa, por si një lule, aman, pa dëshirë dhe më në quri, të më donje sa gjysma ime, aman, do të vinja me jetën time, me jetën time. Një duar të rogitje! Falemderit. Ky është dhe momenti që ti nise të bësh i njohur publikisht, u bërej famshëm, është momenti kulminant, le themi, që nisi karriera jote. Në ishte kënga parë, shkëndija e parë që njerëzit më pëlqyen me atë këngë, u bë hit direkt ajo këngë. Më mbrapa pastaj i ndjeva kënaqësinë atij albumi dhe fillova albumin e dytë. Tek albumi i dytë edhe i album shkoi bukur, shkoi mirë, u pëlqye kënga Stacioni i fundit. Shumë. Edhe Stacioni i fundit. Tek stacioni ku do të zbresësh, do të kutorësia me ty, do të gjesh aty shumë njërët, po zë gjesh vetë si të ndi. Kjo është. Falendo. E tja e tja. Tani më kujtua direkt. Është një periudhë interesante se përveç se karrierës tënde që ecte, pati një moment të rëndësishëm edhe nga ana personale. Ti dashurohesh apo jo? Ka qenë më përpara, sa më përpara? Përpara se të bëj albumet. A, përpara se të bëj albumet? Po. A, mendova se ka ndodhur në këtë periudhë. Jo, edhe në Greqi ku. Sa vjeç ke qenë? Sa vjeç ke qenë kur je dashuruar me atë që ke bashkëshortë sot? 22 vjeç. 22. Po. Dhe ajo ka qënë edhe më e vogël. Po, 22, edhe e da që është 22. A, oke. Sa të rinjë. Të rinjë. A? Kur të bënë zemër bam? Po, si të bëri bam, ha, na të regoj një qikë. Si u njohë. Në të drejton, ne në atë ko, unë, kur isha ushtarë, prindrit ndruan shpinë. Dhe edhe? Ndruan blagje, dhe unë isha ushtarë në atë ko, që mbaroj ushtrinë dhe shkoj, shkoj se nuk me epin leje, shkoj në shpithës. Shkoj në lagjën e vjetër njëherë dhe takoj shokët e mi që jam rritë. Dhe pasaj, ndërkohë, shkoj të këshpia re. Shkoj, thash, së një njëri aty. Eksplorova pak. Nga 6 muaj, vje vërdalë, rria aty. Dhe shof e edhen. Shkoj edhen aty, kom shia. Ishte fqinje? Po. Okej. Shia dhe shia dhe.
A moj këmshie. Po, a moj këmshie. A moj këmshie. Pse kot janë bërë gjitha të këngë për këmshiet. Po. Si, edhe pastaj... Ishte dashuri kështu me shikim të parë, sa e pe... Po. Po ajo? Po për atë, për Edën, me shikim të parë, apo t'u desh pak që t'ja fitoj e zemrën? U desh pak që t'ja fitoj e zemrën. Po si ja fitove, ha njerë? Po rria po shpalladit aty, prapë gitarën. I këndoje? Vazhdoja unë. Këndoje? Aty. Me orë të tëra, aty? Aty. Për e mërë adosh të mbrapa, Eda dëgjonte Michael Jackson, dëgjonte muzikë tjetër, sa shtu. Si përgjende fare këngët e tua? Fare. Tani më mbrapa, po ti çfarë këndoje? Pastaj, unë atë kohë këndoja këngë korçare, serenata. A, serenata? Serenata. Po me gitarë ato shkonin bukur. Serenata korçare. Po. Po ajo korçare është. Shi. Na kujtoj një serenat. Na kujtoj një serenat. Nga Michael Jackson të serenatat. Po, kur nata korçën e mbulon, dhe kafenet mbushen plot, e ka edhe, po, korça ka shumë serenata. Ka shumë, është e vërtet. Po do më thënë, me këngët e tua dhe me zërin tënë nuk është se randa shuri. Jo, po si randa shuri pra, hë? Me qëfar randa shuri, qëfar i përqeu të këti, si a fitove zemrën? Ishe djallë serios. Jo. Hapemi shumë, si gjdo familje shqiptare, ku përnë që ka ato gjërët e veta, regullat e veta, unë vërtet të shikoje më përqenë të Eda, për punët i bëra pastaj, punët i bëra me familje. E kuptoj, i bërë e gjërat në mënyrë serioze. I bërë e gjërat serioze me familje. Kërkove dorën, tek familja. Fola me prindri dhe i thash, më përqen, kjo vajzë kemi komshie këtu afër, o, tha, sa shpet e gjithë, tha. Po një solë këtu që të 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 dua shumë, po. E i dësë ja them gjithmonë. Gjithmonë? E dy e ndi, tre e ndi, ja them. Shi! Ja them. Qëfar burri! Do të them dhe sa këmë punën. Atërë, për dërësa ja thua, ka i shumë se ke problem. Ja thua dhe sot publikisht? Po... Ja thua, ja e për para kamerës. E i da, jam e sigur që për para televizorit është, duke të të parë në këto momente. Ku është kamerët, ja them? Ja, këtu për balte. E i da, do dua shumë, kam shpirë, kam zërë. Po, Eda atë do shumë njerë. Këtë se dim. Ja të shohem. Jam shumë e lumtur që jam përkrah ti sot e kaq vite e radhë. Kam qenë mbështetja, kritikja, dashuria ime më e madhe e jetës është Altini. Dhe familja ime janë gjëra ime më e shtrenjtë. Dhe 1000 jetë të tjera të kisha, përsëri Altinin do të zgjidhja. Dhe këtë se luan topi. Ju përshëndes. Ajo gjithë shka për mu. E kam pasur kra qysh në momentin e parë që kam njësur albumin e parë e diri tani e kam pasu në krapë për shdo gjë. Êshtë përpikur që unë të jem të dal në shdo gjë, në këngë, në koncerte, në klipe, në veshën time, në gjitha, është përpikur që unë të jem sa më bukur. Po, janë në regullë, që asë nuk qava, asë... Po dhe po të që ashtë, qëfar të kejshë ka? Jo. Ku ka më bukur se një burë që shenë për grua? Ok, në një intervjist që kam dhënë në një vend tjetër dhe më nga të smojnë dhe sa nga shokët e mi. E doli Eda në intervjist edhe me thënë dritën u preka, edhe mbusha si të lotë. Sa kam hapur telefonin, po qa buri je, po si qa buri për gunë, jo, maj nga Amerika, më nga të smojnë shokët. E është mëse normale, gjdo një të emocionatë.
si për fëmijët, si për gruan, ku flet një diçka të bukur, sepse tek e fundit është një familja është shpirti dhe zemra e çdo njeriu. Besoj ndihesh. Ndihesh me fat, besoj. Ndihesh me fat që e ke për krah. Shumë me fat. Kam një familje të mrekullueshme. Po nuk kanë mbaruar mesazhet. Shiko pak nga ekrani. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit për ftesën. Bab, kjo është një video mesazh për ty, me tonë që të du forte nga ka marrë mali. Të uroj shëndet edhe sa më shumë projekte të reja. Puf. Beti. U bot pakën 2 vjetë e gjysëm që ka iku në Amerikë dhe kështu është jeta. Fati ati. Ishte Jurgen Por, Shira. Por, shqyqy që është mirë, atje ku është. Ka dhe një bashkëshorte shumë të mirë, që e përshëndes me anë të ekranit. Fëmijë mirë, djali më kërush. Është djali madh, apo jo? I madhi. I madhi. Edhe i vogli është shumë mirë. Të dy i kam të mirë. Jam nduar që t'jem një baba i mirë, shok. Në radhë parë, me dy djemët, dhe pa në shaluar pjesën e një babaj, duke pas atë autoritetin tim si baba, edhe jam munduar të edukoj në mënyrën më perfekte, që të jenë, të dalin një jetë dhe të jenë tjerë me notën 10 për shdoj gjithë. Babë, ti për me anë ke qenë vetëm tim, ke qenë shokujin më i mirë, na ke rritur me dashëri, me muzik dhe me kritikat buta. Ti e Altin Shira, këngëtari i njohur, por për ne ke qenë babi Altini, a i që na ka plotësuar dëshirat dhe kapriqët, dhe sot e për herë na pret në shtëpin ton me buzëqeshje dhe përqafime. Babi të adish, të duam shumë, Ergi dhe Jurgeni. Më thash, me ndova këto 2-3 ditë që nga kështë marrë mali, do shkonmi në palasë, është atje në punë, ky erdhi këtu. Qa surprizë. A, surprizë, të bukur. Ergi, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Shiko, do t'i thuash edhe njerë ato fjalët, se babi u prekë shumë, po kam përshëtëmi nuk të dëgjoj mirë. Ato që po thoje. Jo, mos më nga sëmë, më të lutë. Përbalon do të shumë. Se, më le më kaqë. Të pak të nësaj herë, kur të të marrin telefon, do të thonë bravo, se qave për qunat, nuk e qarë për gruan. U preke shumë, dhe jo, zdo prim dhe thotë, zdo loj pasurjet ketë, pasurje më e madhe janë fëmijët, apo jo? Vërtet. Po janë një, po... Po janë një, po janë një dhe neve, apo jo? Edhe Ergi kanë di kur rrugën e muzikës, me sa di, ha?
për disa vite, dhe me thënë, vetëm tek pjesa arsimit, por që vazhdoj e ushtroj si pasion, dhe me thënë, po jam njeri që duhet përvej gjera të reja, si për shumë si kinematografia, videoklipet, reklamat, produkte, video, dhe me thënë, edhe jam futur kësaj fushë. Ne menduam, e ka bërë orkestrën Altini në shtëpi. Se, nuk e di, i madhi Jurgeni i bie vegleve muzikore? I madhi ka bërë 12 vjetë për piano. E pra, ka mbaruar liceun artistik? Ka bërë 12 vjetë për piano dhe ka qenë dhe në akademi. Po, Jurgi? Unë kam bërë 9 vite violin dhe 3 vite kitarë. Imaginoni tani, piano, violin, kitar, edhe Altini që këndon. Po shti që në kërështë. Spo me vi, njërë i ku andu. Bash këndoni, për shumë ndo njërë në shtëpi, ose gjukundi, po themi në ndo një sebeb familjar? I them gjithmonë edhes, po si së më gjahun. As njëri. Të këndoj pak. Po si t'ja bëjmë? Po hajde bëjmë i vajtë, se mos në dinë këntare. Në gacmoj. E da shumë gjithmonë. Po edhe qëto, dhe akort është për vajzën? Jo. Shumë bërë. Jo. Unë e thashë që në hyrni në fakt që je shumë i kërkuar në dasma e vende. Po të angacmojmë një qikë babin se thonë që ke shifrat të kripura në për dasma. Ashtë e vërtetë? Jo. A, që merë shifrat të kripura? Jo, së është vërtetë? Jo. Po... Ma thuaj mua, mos ja themi njeri ju, dhe më thënë, për shumë sa shkon, 5.000, 10.000, 15.000, jo? Jo. Po këshu kam dëgjuar unë? E ke dëgjuar. Gabi? E ke me dëgjuar. Me të dëgjuar. Përvoje, më thirë dasëm dhe pastaj. Shiko se unë s'ka bërë dasëm. Do bishtë të këndosht e dasëma ina. Kush është dasëma me bukur për shumë që ke marë pjesë, që ke kënduar? Dasëma me bukur e këti viti, u me ndëj që është dasëma Luizit. Ajo më ka dhonë një emocion... Ajo më ka dhonë një emocion të paparë të vitë. Dasma Luizit. Dasma Luizit. Ajo do të mbahet mëndë të shqiptarët. Tërri, po flasim direkt, se mos ingele hati atyre që kam shku në dasën, të orë, po ka qenë të dasëve i me e mirë. Pse së përmëndë? Po pse të dha ka që emocion? Pse të dha ka që emocion? Po, nuk e di pse... Mirë, mendoje pse, ndërkohë ne shohim klipin, se e kemi klipin e dasmës. Emocioni asenate? Po. Ka qenë dasëm e mërgullushme, sincerisht, edhe vetë kisha shumë emocion. Andat ka qenë dhe pak të tokëtë. Edhe unë porria pak të thash, ishte pak të thash, mos më bënë numra zëri, se ishte shumë të tokëtë. Do me iki dhe zëri? Mjë po, harova vetën zëri për mërgullit zotit edhe këndua më knaqëm. Që edhe knajsi që këndua me Luizim shumë këngë, nga këngët e mija, që aji u qudita që i dinte, fjallë për fjallë. I dinte? Për Zotë. Po pse të do ka i shumë, Luizi? Shiko, me Luizin, unë para se të hyjë në Big Brother, unë me Luizin kam pas folu, jo shumë, po kam pas folu edhe, kam pas kontakte me për para, në një lokal natë, që kësha ardhe për dëgjua muzika, si duke të atë ditë,
Atlanti ka pas dhe ditë linjen. Edhe nuk është se e kam parë dhe më për para, që e ka qenë dashamirë si disa këngëve të mia. Që e momenti që në këtë studio këtu më ftuan dhe për në Big Brother, dhe më merr në telefon, dhe më thotë, Altin thotë të dëgjoj që do hysh në Big Brother. Jo, thash, kushta, po e pash thesën. Po, hajde, thamë, mos më le vetëm, sa unë do hymë, thamë. Mos më le vetëm. Ti futë, thashë, unë nuk futëm. Po pse? Për pare se të futëj në Big Brother. Po, po pse, thamë, nuk është. Nuk rritë do të brënda, thashë. Po së rritë do të. Dhe më thërë, nuk kishe qënë aty në shtëpi. Edhe, ku më baruam dasmën aty, më thamë, më duket se ti e banorën, thamë. Jo, se Altin e është banor, jo, thashë, nuk rritë. Po të kishe qenë banor, do ishe zën apo do ishe të shok me Luizin? Nuk e di. Së është gara jo? Së më plas dot. A? Së më plas dot. Po, shok do ishe, pa tjetë. Shok do ishe? Shok. Pse do ka i shumë Luizi, babi, na? Se ke i den? Nuk është se do vetëm Luizi, duan gjithë, në fakt. E duan gjithë, babi. Shikom. Ta pysim Luizin vetë të mund, pse do ka i shumë. Dhe ora kalon, më nxezi afron, se kuptoj se që po më ndod, dëshpërimi bëhet lot, e këthi dhe një got, por prap është e kot. Si më martove me këtë kongu i mollë i Altin Shira. Mora vesë të jetë në emisionin se Lun Topi, të rëjë suksese, kam dasht fort, dupre fort, krytë lartë, vazhdo ban kongu, më po mërë mollë i me të taku, për qafoj. E marrë në telefon dhe i them, po qështë nuk e dalë nga Big Brotherit, po se pimat kafe, e thëmë. Po a i shumë i angazhuar me punë, se e kam parë. Edhe një ditë i thash, po hajde më vla të pimi kafe bashkë, qështë nuk e dalë. Unë s'po kam kome të kukë janë, thë, jo ty, thë, lera, nuk po flasë më, thash, bëj telefon vetë, thash, pim kafe. Të urejmë shumë suksese. Faleminderit. Edhe ishte shumë knajsi që erdhe, sinqerisht. Shumë faleminderit. Edhe ty Ergi. Familjarisht ma dje duhet ju falenderojme edhe për mesajet. Po nuk dhe mbyllim kështu, se s'mund të mbyllim kështu. Nuk dhe mbyllim pa këngë. Si thoni publiku, e mbyllet pa këngë kjo intervist? Nuk mbyllet. Qëfar do këndojmë? Këndojmë një këngë ikon, leta i shojmë kështu. Një që s'ka shqiptar që nuk e di. Që e ka nëna një vajzë të bukur. Kjo është për mamin tim? Po. Oke, që e ka nëna një vajzë të bukur, Altin Shira. Shikoj, pëjmë shtu, unë edhe Ergi largohemi edhe t'jelim studio me të babit. Altin Shira, që ka nëna një vajzë të bukur? Tëftoj këte Ergi. Shana Riva
kafila të ka në sjela, në të vest të bukur e vast, e hidi valen me gadala, si të nusha në një val. Kronda fila të ka në sjela, në të vest të bukur e vast. E vërra si që bëjmë qëtu në për tavernat greke, hodat në kafilin. Da knaqe. Çfarë atmosferë e bukur. Faleminderit shumë. Një duart rrokitje të madhe. Pra e kishim dhe ne shkojmë në publicitet. Faleminderit shumë. Të uron nëna të gjithë të mirat e botës, o dashuri. Publicitetit dhe sot nuk do t'i ndajemi muzikës. Sepse vjen sot në program, vjen tashmë në program, një vajzë që rreth 13-14 vite më parë fitoi zemrat e gjithë publikut shqiptar me një bashkëpunim me Flori Mumajesin. Pas këtij bashkëpunimi pati disa këngë dhe sikur u zhduk nga skena e muzikës shqiptare për t'u rikthyer her pas here, duke na ngjallur shumë kuriozitet edhe kërshëri. Në fakt, ajo rallë herë ka folur për jetën e saj private, kështu që vjen sot në Seluan Topi për të na rrëfyer disa sekrete zemre edhe për të na rrëfyer për jetën e saj prej vitesh tashmë në Berlin, në kryeqytetin e Gjermanisë, para se ta prezantoj. Doni ta dëgjoni, se jam e sigurt që sapo ta dëgjoni do ta kuptoni kush është. Dëgjoni pak këngën. Është ndër të preferuarat, po ty të vjen keq që njerëzit ende të lidhin dhe të asociojnë me një këngë, me këngën tënde të parë, le të themi. E di kush ma ka qenë këtë problem? Mamaja ime ma ka qenë këtë problem, që më tha me mam, po çfarë problemi ke ti, tha, njerëzit vuajnë e vuajnë që të nxjerrin një këngë ti më të parë në qellove të zor. Bravo mami. Mika, Mika, do të kemi problem. Luar, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Kemi përgatitur një klip edhe më pas do nisim bisedën. Luar, këngëtarja që u bë e famshme me hitin gjithmonë, është tash me konfirmuar në botën e muzikës. Asaj i shkojnë të gjitha rrymat, i pëlqen të ndryshoj, të sjell klipe të bukura, dhe baladat janë specialiteti i saj. Luar, gjithmonë ka diçka për të treguar, ka humor, është e ëmbël, gjithçka që bën ajo shpejt kthehet në mod. Vishet bukur dhe jo vetëm. Luar i kërkon që në gjithçka që bën të spërkas pak magji me pluhur zanash. Luar, ti je autentike, gjithmonë dhe përgjithmonë. Pak ego boost. Mos më thuaj që u emocionove. Pak. Jo, është shumë e bukur. Është sikur ke marr gjyshen telefon dhe ka thënë do ja bësh kështu fiksa e plurizanave. Faleminderit. Jo, gjyshen se kemi pyetur, thjesht i kemi gazetarët shumë të mirë. Shumë faleminderit. Je autentike, po dhe një emër shumë i veçantë, Luar. Po pak kush e di, flas publikisht. Se si ka ardhur ky emër, që është bashkimi dy emrave dhe dy emrave të dy njerëzve shumë të rëndësishëm në familjen tënde. Po, në fakt është diçka që nuk kam dashur shumë ta flas, domosdoshmë për intervista, sepse prek një pjesë pak si të bukur dhe shumë të bukur të familjes time. Është bashkimi i emrave të dy hallave të mia, pra motrave të babit, Lume dhe Ariana. Fatkesish ato nuk ishin më në jetë dhe prandaj unë mora këtë emër. Çështja ishte që po të ishe çun, po të ishe vajz, mami dhe babi thanë të dy do e kenë Luar. Edhe në fakt ashtu shkoi, domethënë, shumica mendonte që ishte emër djali dhe gjithmonë
dhe kur isha në shkollë, shikoni thonë Luana Rani, pastaj ngrihet dorën, kështu gjithë turp. Edhe kuptonin që isha Luari dhe pastaj u mësuan të gjithë. Po që kjo është faktikisht historia, megjithëse shumë herë kam thënë është thjesht emër portugez ose është faktikisht është emër portugez, por unë kam dhe bashkimi emrave. I dy hallave. I dy hallave të mia, po. E ndjen peshën e kësaj? Domethënë se ato nuk janë më në jetë, janë. Kur isha më e vogël, megjithëse të gjithë më thonin pasal, nuk je lumtur ti gjithë ke emri veçantë, se kemi ngjuar asnjëherë. Unë më shumë kisha hallin kur vinte periudha që e dija që ato kishin pasur moshën për t'u larguar nga jeta fatkesisht. Ndija një peshë shumë shumë të madhe, ndonjëherë edhe pak si frikë, por megjithatë kisha edhe pak emocion dhe isha edhe e lumtur që gjithsesi prindet e mi e mbartin atë kujtimin nëpërmjet meje. Kështu që sa më shumë rritesha, aq më shumë e kopsisja e mendoja se si gjë dhe tani jam shumë okay me emrin. Nuk më jep mendje frikë. Se po shohim foton, Luari e vogël, nuk e di sa vjeç ke qenë këtu. Po, 3 besoj, nuk e di, 4 diçka. Në Tiranë apo jo? Duket që jesh në Shqipëri. Besoj se është ajo gjë fikse. Fëmijë i urtë me sa dim, por shumë kurioze. Po. Shumë kurioze. Fëmia pse? Kështu që të quanin? Mami më thonte fëmia pse, edhe di që ka vuetur shumë. Ka qenë okay se tregonte pak shenjë inteligjence, mbasi ajo e lexoi më vonë. Por edhe mbasi më shpërgjigjur pyetjes pse, prapë kishte një pse për psen. Kështu që më angeli fëmia pse. Kam qenë flisja shumë. Kam qenë e urtë pra që bëja detyra gjërat e tjera, por pyesja shumë. Nisë që 6 vjeç pianon, për të mos ju ndarë më pas muzikës, le themi. E doje vetë, zgjodhe vetë apo? Në fakt mami e ka vënë që në fëmijërin time që unë ishte lidhur me muzikën, sepse më thonte që gjithmonë kur më bënte testet, unë e ndjekja, e këndoja këngën me të. Kisha vesh, e kuptoj ritmin dhe tha, ok, më ka çuar tek Zysh Balbona Zota, që e vogël, që 5 vjeç, bëra ato testet dhe fitova dhe kursin pastaj për të futur në lice artistik. Kështu që mund të themi që e kam dhe pak nga mamaja, sepse edhe zërin e kam nga ajo, anën artistike kam nga të dy prindrit, mendoj që aktrimin e kam nga babi dhe pjesën muzikore të këndurit nga mami, por që pastaj edhe vetë doja dhe vazhdova për piano, po. Të gjithë e dinë që ti këndon dhe që ti je këngëtare, po mbase pak kush e di që në fakt debutimi yt i parë publik është si aktore. Ke qenë vetëm 5 vjeç në filmin Nata. Me të gazetarit i ke shumë të mirë, bashkë kur të okay. E sigur që s'ke falë me gjyshen? Jo, jo, nuk okay. Nuk të tregoj me kemi folur, po ka ndodhur një episod shumë interesant aty, në atë film. Do na e tregosh? Unë kam shumë episode në atë film. Me para është që kam patur nderin të punoja me Tinka Kurtin, të punoja. Unë isha thjesht e pranishme aty dhe më pas kur rritet të shikon që me kë ke qenë dhe me kë ke luajtur, ishte gjë shumë e bukur. Por akoma më veçantë për mua ishte që kisha babin në krah dhe përveç se ishte organizatori i filmit dhe patë një rol të vogël, dhe më shumë e mori për të qenë pranë meje që unë mos kisha frikë kur isha aty. Po kam pasur dy gjëra që sot e kësaj ditë të paktën edhe pse kanë ndodhur, kanë qenë pak të turshme për mua kur isha fëmijë, se kuptoja pse ndodhin, mund t'i tregoj tani. E para ishte tani nëna ime nga babai ka qenë le të themi që e ndëgjoja që thonte edhe njëherë bismillah e ramin dhe këto gjëra të ndryshme. Dhe për mua kur dikush lutej, e lidhja gjithmonë me këtë gjë. Pra nuk isha parë dikë që bënte kryqin, sepse kur ja tek nëna vetëm shikoja që ajo falen në atë mënyrë. Dhe tani më thot regjizori, kisha Tinka Kurtën këtu dhe unë duhet bëja pjesën që po falesha, po lutesha për njerëzit, të cilët po gjenin pak paqe tek feja që atëherë në kohë komunizmi nuk isha lejuar. Dhe filloi unë bëj kryqin dhe bismillahirrahmanirrahim. Dhe të gjithë që ja plasin qeshurës, unë filloj skuqen se isha 5 vjeç, nuk di çfarë bëra gabim. Dhe prova dytë dhe prova tretë, bëhet një të njëjtën gjë domethënë, derisa pastaj më shpjeguan dhe në fund fare eram dakord që unë nuk do flisja se unë nuk po e kuptoja domethënë pse bëhesh kryqi dhe nuk thuajshin ato fjalë. Po gjëja më që më ka ngelur në mend është që rash në puset. Mbas xhirimit të filmit bashkë me gjyshin, ishte komplet errësirë në Elbasan u bën ato xhirimet e filmit. Dhe po kam rënë në puset kokë kënd, pastaj u fut gjyshi për të më shpëtuar. Edhe kur kemi vajtë në shpi, kemi qenë gjithë të gjakosur që të dy dhe të shpi s'kujtonin se ishim pjesë e filmit, pra që ishim gjakosur për e filmit, e aplasin qeshurës, më pasë e kuptojnë që duhet në kuronin se isha thjesht erën të pusen. Pas ke shpëtuar mirë. Ka shpëtuar mirë, them të drejtën, kështu që tek ai film kam histori, dhe pse 5 vjeç kam gjithë histori. Përmënde mamin, që i ke marë zërin, se? Po. Përmënde babin, po. Që ka punuar, ka qenë në kinostudio, apo jo? Dhe ai të ka futur, le themi, në rrugën e paksa të aktrimit. Po. Është dhe motra, që është, padyshim,
shumë e rëndësishme për ty. Jesh master, po. Motra ka kënduar që e vogël me mua dhe te kori liceut dhe këngët e para që kam bërë, pra kështu që kam filluar rrugtimin tim, kanë qenë gjithmonë në duet me motrën. Unë kam filluar pastaj me këngën gjithmonë që ti e përmendë, aty kam dalë për herë të parë me këngët e mia personale si soliste. Por është edhe dikush tjetër që ti e ke pikë të dobët në familje? Tani, gjyshja, unë besoj për mund a ishe herë dheri tani, sa nuk me di që kam harruar njëri me sa dion. Luari ka një raport shumë të veçantë me gjyshen. Për te jasaj klasikës, le të themi. Shkon bëndthojnët me gjyshen, me sa di, po, bënd shopping. Po, ushtojnë me gjyshen. Të gjitha, jo më ka rritur, do me thënë normalisht që prindë e mi kanë marë pjesën kryesore, për që fëmi kam qenë shumë e lidhur me të. Dhe kur isha smurë në gjyre tjetër, doja të isha për nësaj, e shifja si figurë, si që janë shpresoj shumica e gjysheve dhe sidomos ato shqiptare, që t'japin ushqim me zorë, duhet t'jenë aty me zorë me ty, janë, nuk e di, kam shumë pikë të dobët, të më drejtën, po. Besoj që të ka dhe ajo, sepse të ka shkruar një pusull të vogël. Si... Kjo po po... Edhe i po i thoi asaj vazhës, unë do jem nga të që nuk do qaj. Thashem, okej. Okay. Luar, nëna të do shumë. Jam shumë krenare për ty në çdo aspekt të jetës, Luar. Ti zemra nënës kujdesesh shumë për mua. Më kujtohet kur më more në Gjermani dhe më çove në të gjithë muzeet dhe vendet më të bukura të Berlinit. Por jo vetëm kaq. Në Paris te Kulla Eiffel dhe të gjithë Parisin e shëtitëm, po dhe shumë vende të tjera. Por mos haro, dua të më çosh prapë në vende të reja. Të uro nëna të gjithë të mirat e botës, o dashur. Shumë e mirë, nuk e dua shumë, seriozisht. Po mundohem, dhe ja kam thënë, mos mi bëj këto gjëra, se unë atë nuk përmbajem dot, po ja, ja premtimin ja dhe në televizor, që do ta çoj kudo, do ta shikoni. Do ma di dhe bëj influencer. Mund t'i dhe një nga gjyshet e vetme që ka Instagram, që ta dini dhe ju, mund ta, mund ta kërkoni. Ti ke pasur mundësin të takosh? Për ndryshe do shkosh dhe ti të bështojnë me gjyshet time, jam e sigur. Gjyshja e mori premtimin, por do flasim pak për këngën. Ti debuton publikisht dhe publiku të njohu me gjithmonë, bashkëpunim me Flori Mumajesi. Po. Në fakt, fillimisht ke qenë në festivalin e fëmijëve në RTS, që nuk e mbaj mend sa vite më vër, sa vite kanë kaluar. Ndonjë frazë, ndonjë pjesë? Pjesa ime ka qenë mami, mami, nuk e di, jam e rritur, jam fëmi. Dhe motra pasaj që merte dhe thoshte babi, babi, gjithmonë indiferent. Bëj shpejt detyrat, se po, do të thënë një sekondë. Ka qenë një ka qenë një risi, dhe që aty pastaj Flori e mbaj mend se tani që i tha babait të rritet edhe pak, se është 13 vjeç, të shkoj tek 16 dhe më pas u mendoi që e ka zërin që të vazhdoi për më shumë. Dhe kur vajti koha, mbasi kalova pjesën tek gjeni i vogël, kaluan dhe 2 vjet, edhe babi tha, "Okej, 16 vjeç, ta provojmë një herë, unë mendoj që duhet bësh një album të Flori." Edhe ai ka qenë shumë artist, dhe babi ka pas shumë ëndra dhe donte se s'bën që të hecë sa më mirë. Edhe tha, okej, për mendimin tim producent më të mirë nuk ka, do shkojmë aty. E mbaj mend si tani që ishëm ulur poshtë tek studio, edhe ai më bën një surprizë, thotë hajdeni pak lart. Dhe më tregon këngën gjithmonë, pra që ishte bosh, më mëlçon bazën, edhe thotë futu këndoje pak. Dhe vajti kish ka qenë një gjë 30 sekondshë, një regjistrim 30 sekondsh. E mbaj mend si tani se ato filmat që kthehet ajo karrige, u kthye dhe tha, "Kjo është surprizë," tha, "do bëjmë bashkëpunim bashkë edhe kjo është kënga jote e parë." Për atë kohë dhe për çdo kohë, normalisht kur ti s'ke dal fare si soliste, të dilje me Flori Mumajesin është diçka shumë e madhe. Edhe sot mendoj. Që unë e shikoja, dhe sot atë pikërisht po thoja, unë e shikoja si vëllat madh për shumë kohësh, pra që kur isha e vogël dhe i ndiqja do këngë, shkoja në tek kudo që ai merrte pjesë dhe për këtë arsye isha shumë e lumtur. Kjo ishte njëja. Pse ky vendim i për ti kur në Gjermani? Ndikoi diçka? Pati pyetja 1 milion dollarësh. Ndoftë diçka në jetën tënde? Në fakt edhe sot e kësaj dite nuk e di ç'më goditi që të ikja. E vërteta është që ndonjëherë kur pyes veten në retrospektivë as vetë nuk e di. Në Berlin ku ti punon si agjente sekrete. nuk më lejohet të them ku dhe si dhe çfarë, më vjen
shumë keq, po pra punoj në sektorin financiar, te krimi antikrimi financiar. Është një gjë shumë e bukur. Edhe kaq, nuk tregoj më shumë. S'ka gjë. Kemi kanë shumë bashkëpunime këto fundit, vitet e fundit, dhe ti sikur po rikthehesh. Pa. Po mendon për një rikthim për gjithmonë në Shqipëri apo? Unë mendoj që nuk do isha tërësisht e lumtur, të them të drejtën, sepse gjithë jetën e kam ndërtuar piano, mësime, Gjermani, Shqipëri. Gjithmonë nuk e di pse kam dashur të kem dy gjëra paralele, dhe pse më lodh pak, por nuk e di se do jem komplet e lumtur që të kaloj 100% këtej ose të rri 100% në Gjermani. Por po vi pak më shpesh, qof nga moti, qof nga familja, shumë vetëm edhe për ndonjë bashkëpunim. Bashkëpunim patjetër. Nuk e di nëse këtë kolegun që do shohim tani e ke ftuar apo jo në Berlin. Përshëndetje shumë veçantë për Luarin. Luari, përveç se është kolegja jonë, është një vajzë mrekullueshme. E kam pasur një eksperiencë shumë bukur në kohë që kemi punu bashkë, këngë shqiptare, dhe gjëja që më ka pëlqyer më shumë dhe është se kur më ka ftuar për duet, i kam thënë do të bëj një këngë më komerciale, jo, kam thënë dua një këngë që të jetë me vlera. Edhe Luari është vetë vajzë me vlera dhe është një artiste mrekullueshme. Vetëm shëndet dhe përpara, me shumë kënaqësie dola që ta bëj një video mesazh për ty. Të uroj vetë shëndet edhe krejt mirat mirë. Pësaj mirë që është. Falenderoj shumë. Po që në ke paparë? Kam dhe gjuar, po. Prit, s'ke parë gjë akoma. O, zot, jo. Shiko, folëm për shumë gjëra, po vetëm për dashurin nuk folëm. Ha, më Jona. Vetëm për dashurin nuk folëm. Se ti ke qenë shumë hermetike, me thënë të drejtën, në këtë pjesë. Pse? Po, sepse unë dashurin e munduar të shprehë në përmjet bashkëpunive që kam bërë, teksteve të këngës, gjendjen time, mendoj që më lexohet edhe në sy kur jam mirë, kur jam keq, ti e kupton, besoj. Plus që nuk e di për ju, me që thot ti e kupton, nuk e di për ju, po unë shoh një luar që rrezëllin, që do thot ti e dashuruar. Okej, mirë, po sikur të them që jam e lumtur dhe unë nuk jam një person që kam shumë qejf të rri vetëm, dhe nuk jam vetëm, jam shumë e lumtur. Dhe ja, ku e ke. Pra nuk është vetëm Luari. Ti mund mos flasësh për atë, po ne kemi një mesazh nga një djalë shumë pasionant, shumë simpatik, që të do shumë. Okej. Dhe që nuk e di, po thotë që... Më do shumë. Që është veç i joti. Kështu thotë. Jona. Ju përshëndes gjithëve, po i qikë më në veçanti atë bukuroshën që keni ftu sot në studio, Luarin. Atë që më ka bë punën me të shumë pozitive, shumë thjeshtë dhe shumë bukur për me punu. Vjetë ne kemi pas një këngë shumë bukur bashkë. Luar, jam të rëshqit pak nga durë se si vjetë nuk jam veç i joti, jam veç i Dancing with the Stars. Ju kujdesa dhe bëhe gjallë. Sardi mendoj që është një aktor fantastik, nuk mendoj që është vetëm një këngëtar fantastik, është kështu, e ka atë vibe-in. Se të shdukur si konkurent në Dancing with the Stars, Sardi? Është fantastik, unë bën shumë mirë që e ftuan, sepse mendoj që tani ka dalë dhe termi showgirl, po është me vërtet, mendoj që është një showman. Të erdhi natë që të tha nuk jam veç më, dhe më thënë më joti, se është edhe i erisës edhe i balerinës. Sa që kam rëkukuar me erisën, fjalli ka, me gjitha të, unë e di për qëra e kishe ti, sepse nuk e di pëse ishe më se qartë atere, ne kemi dalë në një foto, kura i kisha të kostum dhe unë të njëtin kostum, pra, sa qifte bëjmë foto me të njëtin veshe që të dali që janë qift. Dhe çuditërisht në vend që të merrej për këngën, është marrë sikur kemi qenë çift dhe ka qenë një skuq. Po s'ka ndodhur kurrë asgjë mes jush. Ne kemi ta qartësojmë këtë gjë. Ne kemi thënë live që unë e dua Sardin dhe ai më do mua shumë, por është keq kuptuar si dashuri më për më tepër. Po unë e kam shumë për semër, por jo, po për përsëris dhe një herë. Nuk ka asgjë dhe nuk ka patur asgjë me Sardin. Kjo është e rëndësishme. Përveç këngës, veç imi, që ishte shumë këngë e bukur me qira fjala.
erdhe te publiku shqiptar dhe nuk të ka harruar me gjithmonë. Ke bërë dhe shumë këngë të tjera, disa prej cilëve sapo i përmendëm, edhe bashkëpunime të bukura. Mendon që mund të ketë një rikthim bashkëpunimi me Flori Mumajesin? E di që ta bëjnë shumë këtë pyetje. Unë kam menduar gjithmonë vetëm këtë gjë. Tani nuk po krahasoj vetëm ti me Mirihanën, po dhe ato që kanë producent aq të mëdhej dhe kanë një grup njerëzish, pra nuk i shkruajnë dhe vetë këngët siç mundohem unë, dhe prapë kanë thënë shumë vështirë atë bashkëpunimin që kam me Eminemin, është shumë vështirë që të bëjmë një të dytë që ta kaloj atë të parën. Dhe përgjithsesi ato e bën të dytën dhe prapë doli shumë mirë. Kështu që dhe unë kush jam unë tani të them që jo, nuk e di nëse do vija me një gjithmonë dyshin, sepse më duket sikur do ta përdhos këngën e parë, e cila është pëlqyer aq shumë. Më shumë do doja mbase të vija me diçka tjetër. Pra, por Flori është një... Po pret ftesën e Florit, në i farë mënyre. Po e pret një ftesë nga Flori. Jo, më shumë se ftesë jo, më shumë është që të kemi të dy, do të më kuptosh që dhe ai kompozon dhe unë kompozoj dhe mendoj që do të kemi të dy në gjendje, pra njësoj, që të kemi mundësi të vim me diçka po aq të bukur që të mbahet mend tani ti e vet, kanë kaluar 13 vite. Për mua është një arritje e madhe që njerëzit mbas kaq vitesh me kaq shumë këngë që ti e di sa vin, sidomos në periudhën verore, prapë të ngelet si këngë. Kështu që dua shumë që po të vi diçka tjetër, të mbahet mend. Shpresoj shumë. E urojmë edhe ne apo jo? Luar, të falenderoj shumë për intervistën. Luar Arani. Rezolice e dashuruar dhe e lumtur, kaq ka rëndësi. Të falenderoj shumë që ishe me ne. Shikojmë mbyllim bashkë me që jemi në pjesën e fundit. E mbyllim bashkë me Luarin. Faleminderit shumë që na keni ndjekur dhe që na ndiqni çdo të shtunë. Që jemi të shtunë në ardhshme.